Megjithëse një ditë javë Shiroka po vizitohet nga turistë vendas dhe tuaj, qytetarë të shumtë vijnë të zgjedhin Shirokën për të shijuar bukurinë e saj dhe qetësinë që të ofron kjo zonë. Ato thonë se vizitojnë shpesh Shirokën, ndërsa vlerësojnë peisazhin që të ofron. Se Shirokën e kam jetuar vetë shumë vite, e kam një jashtëzakonisht një kënaqësi që unë vetëm për çe marr Shirokën, jam nis me varë me motor. Avash, tush me marrë dhe fjajër të pastër, se Shiroka gjithmonë zakonisht është një për erë të pastër. Shiroka është dhene që arralë punë, edhe i pastru me i gaditën për smarit. Shiroka është krejtë mirë, si ka kënë është krejtë mirë, para dakove pëse, se Shiroka është jam këto rri, edhe më rëkulli, krejtë mirë. Problem vjen tjetë mirë mbatja, ndërsa vërecë në disa pjesë të saj, ka prezencë të mbetërinave. Bregu nuk është pasër, se vinë për të në botë situ, edhe gjenë mbetërina. Pse pasër është ai? Pasër është atje? Nuk kanë dhe kushte, nuk janë është si duhet për hatër populli që vinë të mushet. Asi qezme, jo ka ujë botë, pa i do me da dur qezme, a i do me da në banja, një me pagu parët minë të. Janë shumë gjana dhe me thonë që ka mungesë. I gjithë kjo fluks vizitorës që ka filluar të frekuentojë Shirokën, pa tjetër që ka dhënë ndikim në fushën e biznesit, investimet e të cilit vitet e fundit në këtë zonë kanë ardhur në rritje.